tash cilet janë ka e lypin edhe birën e minit me ik, po ik edhe kryeministri. Ka po e gjithsaj strukturet kalbu në esenc e shumë të dëmshme në veprim është pikrisht kryeministri vendit Albin Kurti. Dhe si kur deputetet ti tash cilet janë ka e lypin edhe birën e minit me ik, po ik edhe kryeministri. Sepse në fund gjithë po arrim të kuptojmë edhe të ashohim mbretin ashtu si që është në të vërtet, po arrim të ashohim mbretin bashculak. E që shka mundësi dikush që e ka rrugën 732 euro në ministri ti qarkulloj rrëth 400.000 euro brenda një viti. Do të vetëm gjatë muajit shkur ti qarkulloj 400.000 euro. I njëti i ka deponuar 100.000 euro vetëm për mes bankomatit. Më thoni ju mu qysh është e mundur kjo, qysh u ba kjo që sistemit bankar të Kosovës dhe inteligjencës financiare të ikë një rast si ky.